ndaljes, policia me tregu arsye në ndaljes. Nuk ju sqaron jo vetëm atyre që ishin me ta e brenda, por nuk na sqarojnë as ne që kishim obligim edhe ndaj familjarve të tyre, por nuk ju Po, sqaroj ke as familjarve të tyre pse janë ndalë. mëtej. Ke spajtimet, maltretimet e brendshme janë ato që i kemi përmendë, do me thonë, fyrje, gjuhë seksiste, ofendime, mirë po nuk mendoj që fokusi i kësaj bisede duhet të jetë në detajet e mënyrat e kestrajtimit në aspektin fizikë. Sa ka të bëjë me mungesën e kompetencës, me sa e frikshme është që një institucion shtetëror del edhe lëvdohet në konferencë për shtypë se gjoja e paska implementu me sukses një aksion të planifikum për 4 muaj me shumë detaje, e në atë aksion të planifikum ka qmirë, i kanë maltretu e arrestu pa Jo, drejtësisht e aksioni ka personë. përfunduar. Ju e thatë që keshkuptimi ka qenë duke qenë se emri i njërit prej artistëve ka përkuar me dikë i cili ndodhej pjesë, ndodhej në hetim, pra, si pjesë Një e aksion këtij i cili grupi ka kriminal. fal, nuk ishte dashur me qenë kjo bisedë, unë me tentu me ju bind juve as Jo, askënd që kjo absolutisht. Jo, nuk sepse jemi këtu, nuk jemi këtu për të bindur për njëri këtë çështje tjetrin, është thjesht prokuroria edhe me siguri për dhënë prokuroria do fakte. të merret atë. Po. Për këtë Ju çështje do ta duhet më marr. vazhdoni këtë çështje? Unë mendoj që fillimisht është obligimi i policisë së shtetit Shqipërisë me vazhdu këtë çështje për të mirën e policisë shqiptare. Sepse nëse ky rast kalohet pa pasoja juridike për shtetin shqiptar, një rast tjetër nuk kalohet, sepse arrestimi i gabuar është shkelje shumë flagrante, është fiasko. Do të thonë sidomos në një aksion që policia pretendon që e ka planifikuar për 4 muaj, do të thonë po flasim për një polici që dështon me implementu po dështon në mënyrë tepër flagrante me implementu një aksion që e paska planifikuar për 4 muajt të tonë. Sido që tjetë, fokusin kësaj bisede nuk është ky. Edhe nuk po du me zhvendos fokusin i kësaj bisede këtu. Fokusi kësaj bisede është që edhe nëse arrestohen njerëzit, edhe nëse kapen, trajtimi pa dinjitetshëm është i pafalshëm, institucionet shtetërore kanë për obligim i informu familjarët. Edhe jo me mbet ne duke u sill rrugës Kuks, Tiranë, Prishtinë, sikur me shku në lagj në marketin e lagjes. Më thonë se është rrugë e gjatë, është rrugë e mundimt, edhe fati i mirë që kemi pas mobilizim të jashtëzakonshëm të ambasadës së Kosovës në Tiranë, edhe të kolegëve tonë nga teatri, e nga e shokve, e miqve të ndryshëm prej Kosovës, e përfaqësues institucionesh prej Kosovës që janë angazhuar për me sqaruar këtë situatë deri në fund. Mirë, po imagjinojeni sikur personat që janë mbajtur mos të ishin persona publik. Imagjinojeni